Zëvendës presidenti i sindikatës së arsimit Darian Perej komenton largimin e mësuesve nga shkollat për shkak të rënjes së numrit të nxënësve në klasa. Sipas tij, problemi është tek vendimi i ministrisë, pasi kanë bërë disa kërkesa, ndërkohë Perej garanton se asnjë mësues nuk do mbetet pa punë. Ajo që është mësuese për ne dhe për cilën për hir të vërtetë si kemi marrë garanci nga drejtuesit e lokal dhe rajonal të arsimit, është garancia që asnjë mësues nuk do të penalizohet. Pse e bëna këtë parantezë? Sepse e dim gjithë që ka një largim total të ose një rënje në numrin e nxënësve për klasa dhe në shkolla dhe shumë mësues kanë dalë me ormangut. Mirë po, duhet vlerësuar angazhimi dhe bashkëpunimi që ne kemi pas me faktorët rajonale arsimor, ku asnjë mësues nuk ka dalë pa punë dhe asnjë mësues nuk është larguar nga sistemi, por janë gjetur metodat, janë gjetur mënyrat që çdo mësues të vazhdojë punën normale në procesin mësimor. Unë jam në dieni që herët, por dhe jam solidar me mësuesin dhe me çdo mësues të sindikuar në të angazhuar në sindikatet e arsimit, por problemi është më thellë, problemi është tek një vendim dhe një udhëzim që Ministria e Arsimit ka nxjerr për numrin e nxënësve për klasa. Ne si sindikat e pavarur arsimit i kemi kërkuar me shkresa zyrtare ma shumë se një vit e gjysë e Ministrisë Arsimit disa propozime ku kërkojmë zbritin e numrit të nxënësve për klasë, zbritin e orë nga kësë orë mësimore të mësusave dhe 5 vitet e fundit të punës, një zbritje periodike orëve të punës, deri sa vitin e fundit një mësues si do të dalë pension të jetë mësues mentor mësuesi 3. Siç duket ministria një pjesë tyre dhe i ka marrë parasysh, por këto 3 që janë më thelbësore që do kishin rregullu sistemin totalisht arsimor Shqipëri, këto siç duket nuk janë pa të arsyeshme dhe shpresojmë që përsëri do kemi mundin që asnjë mësues në sistemin e arsimit paraversitar dhe sidomos mësuesit e antarësuar në sindikatet e arsimit, pra federatë sindikale, alianca sindikale, të mos penalizohen dhe mos të ngjerin pa punë. Në fakt në Shkodër një problematikë e tillë është ndeshur në dy shkolla.